pos të vegjera? Ka pos plot, kanë folur me emra me mbiemra, di shumë mirë ti. Shiko, dallimi, dallimi jam e yti ky, që unë hajni ku më hajnë atë herë i them edhe sot. A ti sot nuk i thua hajn? Jo i tham. Pa i thua na ke Krasniqi sot. A i thua Martin Berisha sot? A i thua sot edhe vendimi gjykatës. Edhe protest dal me ty. Me vendim gjykatës. Protest dal me ty. A ka gjykatës, a ka vendim gjykatës për ata që ti quan hajn atash? A ka vendim gjykatës për Hashim Thaçin që hajn? A ka vendim gjykatës për Isa Mustafën që hajn? A ka vendim? A i po vazhdimisht e thu, vazhdimisht e thu. Po ti sa po thu që s'ka pas korrupsion ky vend hiç. Ka pas, jo, jo, ka pas, ka pas, po ka ma shumë tash, ka ma shumë tash. Po s'janë raportet që po thonë që cili raport, cili raport se thotë? Çdo raport ndërkombëtar, gjithmonë e ka qitë kryu sistemin e drejtësisë. Lutna, që jo tash. Edhe për qita, për qita u bo rotacioni i madh, ndryshimi i madh. Nuk fol mu, sepse e ki Më fal se s'muj me të fol ty unë. Po jo, se e din fol mirë sepse ti që s'mujna na me ju fol juve, e keni pru popullin si të derexhe. Ku juve, kush e ka pru popullin? Po ju me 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 një anshmëri total ti ke pas pushtet, unë s'kum pas kurrëherë. Kështu që mu nuk më shë të juve. Mu, po, ke pas pozita, ke punu në ministër, ke punu ke asambleste. S'kom pas ministër, s'kom pas pozita politike. Unë s'kom pas hiç. Asamble. Unë hiç s'kom pas. Hiç, kur. Po se s'mund me marrë, se je dalë nga kur. Po ja, ja, s'kom dash kur hiç me pas. Kom mujt me pas. Kom mujt me pas. A e dalë nga gara dhe ti po s'ke mujt pozita. O tjetër gara, tjetër gara është, gara mandat. Ka mundësi të shohim në personale. Jo, jo, ideja kjo. Gjithmonë këtë okay, jam me debatin derisa lëshohemi.